Jemi njerëz në këtë shtëpi. Mu që ju vura me grup s'ka thënë akoma. A gjë që ti s'di të Rogerta, ka thënë faleminderit. Energji, moj. Nuk je aft. A ka thënë faleminderit? Ti di vetëm të kjo vjen, kjo vjen. Nuk je këtu për faleminderit. Të betohem dje, do doja shumë të ishte në mesin tonë, se ka qenë lot. Erdhi aty dhe tha, juve, tha dashuri, si kjo e imja, tha s'keni për ta përjetu kurrë n'jetë. Edhe fap një fjalim dashurie, një t'ja vën dorën dhe e grisi. Mashtruse, kam thënë dashurinë time vetëm në filma. Mashtruse, kam thënë dashurinë time vetëm në filma. Edhe ti s'ke për ta pas shansin për ta pas kurrë. O, ti të kanë ngel gënjeshtrat me thënë tani e tutje. Gjithsesi, shyqyr Zotit, shyqyr Zotit që nuk isha aty, sepse edhe ti je lover. Edhe ti je lover. Edhe nëse do ishe pa me ato veprime, ndoshta e kishe vënë vizën. Po jepi me debat. Ti nga që je, unë asaj debat, se marr vesh çfarë flet. I'm a lover boy, e vërtet. Po, po, po ta kishe pa veprimin e saj dje, ja kishe vënë vizën. Ti s'ke shans, Po pra, po po ta kishe pa dje, urdhro, unë Dashurinë time vetëm nëpër filma. Vetëm nëpër filma. Nuk jap dot, nuk jap dot debat për filma, ti po jap, ti po ndërton dashuri fake. Nuk e kuptoj çfarë flet. Ja me Lulu, me Meçi, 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 se kam thënë asnjëherë çfarë fund debat tani. Flet, kupton? Edhe nuk më leverdis, më mirë më leverdis se të bëj një debat, sepse nuk është lojtar që e konsideroj. Nëse ka qenë lojtar që e konsideroj, më shumë më vlerëson, më vlen të bëj debat me ty se sa me këtë, kupton? Këtë bëri edhe dje. Të dash me marr vëmendje me dorë grisi gjithë atë letër dashurie, se normal kjo thotë kur mos gëzoj unë s'ke për të gëzuar as ti. Gjithsesi, unë e vazhdoj debatin. O zot perëndi. E ke humb identitetin tënd. Çfarë do tani ke përfundu ke gimbo. O vllai madh, çfarë do? Çfarë do kjo? Kjo të ka mbet ty. Të promovosh Ndoshta po kërkoj një gimbo. Ndoshta ka mundësi po kërkoj një gimbo. Po patjetër. Jo, ku është Si po thoja? Do ta sjell unë tani. Është lojtar që s'e konsideroj, lojtar që s'e konsideroj. Ndërsa ti dua dua me e ke vendin tat, atë negativin e ke vendin tat, kështu që Po ku